Se kur mundohesh mi bo të gjitha, do bësh kompromise në shumë pika. Përshëndetje të gjithëve, sot kemi këtë Audin SQ8, shtoni benzin. Kjo ka ca modifikime të vogla, duke nisë që nga ngjyra, është me veshë, ka këtë veshën si mat. 42-shë, që është e ka frenat, nuk i ka qeramike, RSQ8 e ka pas opcion, se di për SQ8. Ka këtë spoilerin lart edhe këtë të bagazhit, të dy spoiler. Janë shumë kollaj për të bo edhe me look RSQ8 e këto edhe Q8-at e thjeshta, po kjo është vetë kështu, nuk është e bome. SQ8-at janë me 4 marmita, RSQ8-at janë me 2 ovale. Kjo është ardhë në Kanadaja, ka këtë opcionin për tow hitch, për të lidh trailerin mrap. Fenerët para Matrix normalisht. Kjo është edhe me Distronic, e dallohet që ka këto dyja këtu. Kamerë para, në thonë, është me 360 gradë kamerë. Po ka pas dhe SQ8 naftë, po nga jashtë se dallo kështu, edhe marmitat që i ka pas si kjo. Ka dhe këtë splitterin poshtë, e kanë vu besoj. Është agresive. Është makinë e madhe në pamje kështu, ka prezencë. Është versioni benzinës, kanë pas edhe naftë në fillim, pastaj vetëm benzinë. Me head-up display duket që këtu. Këto të pasqyrave që i ka si alumin të kapakët janë botë zeza, janë vesh. Edhe këto pjesët që i ka kromi rreth e qark, edhe ato janë vesh zeza.